Alvisa dhe bashkimi dahen, nuk mungojnë kunjat nga ish konkurentët. Bashkimi ka deklaruar ndarje nga Alvisa, përveç Hysenit i cili reagoi në një instastory nuk ngelën pas edhe disa ish konkurent. Ridvana ka shkruar, mbarojë, pa ekzistuar diçka s'ka si përfundon. Antonia ka shkruar, ua, kush është ndarë? Jurgeni gjithashtu, si u ndan tragjedit këti popullit të shkret. Dy miqtë e Hysenit, çifti Andi dhe Melisa gjithashtu kanë reaguar në story. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ahmër, bushi Ramaj duke etiketuar Hysenin. Alvisa dhe Bashkimi ishin çifti i parë që doli nga ky sezon pas shumë sakrificave, dinamikave dhe skandalet që ndodhën mes tyre. Ato patën një dashuri të bukur, megjithse u nuk u prit fare mirë nga fansat të dyshes ndarja e tyre. Thank you.